Unë po hapa që do ndjek, e kam të regjistruar në një faqe, vlog. Dhe adresa e faqes është është ky blogu këtu ose artikull docker script.gitlab.io articles wordpress with docs.html. Ky është ky blogu që ka hapa që unë do ndjek tani. Okay. Unë kam instaluar një test server për t'i bërë provë këto komandat. Bila as Docker nuk është instaluar, instalojnë shpejt e shpejt. Është një Ubuntu duket, po që edhe në Debian njësoj duhet të punoj. Është Ubuntu. Besë se edhe në Debian duhet t'jetë e një taj gjë. Okay. Tani, kjo është sipun skeme e përgjithshme, pra do instalojmë edhe ç'a do bëjmë. Këtu është hosti, ai server që tregova unë. Brenda do instalojmë Docker dhe këtu në Docker gjithçka është virtuale, kuptohet. Kemi një LAN virtual, kemi disa kontejnera që janë mund t'i mendojnë si makina virtuale dhe dy kontejnera janë për WordPress në këtë rast, në rastin konkret. Dhe brenda këtyre kontejnerave WordPress është i instaluar Apache dhe brenda Apache mund të kemi disa domene virtuale, virtual domains, pra për të instaluar sajte të ndryshme. Kemi edhe një kontejner me MariaDB dhe kemi edhe një kontejner me Reverse Proxy. Reverse Proxy është Nginx. Tani ju jeni ndjeni, besoj që porta 80443 mund përdoret vetëm nga një sajt, s'mund ta ashtu. Kështu që duhet një reverse proxy nëse ke disa sajte, disa kontejnera për ta redirektuar sipas domenit. Nëse kërkesa është për domenin site1.example.org, kjo do ta redirektoj kërkesën për të ky kontejner, të kontejneri WordPress1. Nëse kërkesa është për sajtin site3.example.org, do ta ridrejtoj kërkesën për të kontejneri WordPress 2. Kështu që fillimisht këtë gjë do bëjmë, do instalojmë Docker, do instaloj Docker scripts, sepse unë këto kontejnerat i manaxhoj me Docker scripts. Pastaj do instaloj reverse proxy, MariaDB edhe fillimisht WordPress 1 dhe pastaj WordPress 2. Atëre, fillojmë me dependencies. Për instalimin e Dockers ka mënyra të ndryshme, por unë kam zgjedhur këtë që është si më e thjeshta. Ekzekutojmë këtë skript që shkarkuam. Dhe si rezultat i kësaj në fund do na jetë instaluar Docker. Do më thënë, unë e nisa nga një makinë, nësa po instaluar, nuk ka gjithë të instaluar. Êshtë local apo është remote? Jo, është në set, është në headset. Po që, e nisa nga një makinë, nësa po instaluar, një VPN, po, e nësa po instaluar. Pasaj, do instaloj Docker scripts, me qëtë sa unë përdoj këto scripte për të manaxhuar kontenerat Docker. Këto janë bash scripts, që i kam dërtuar vetë.
që letësojnë instalimin dhe menaxhimin e kontenerave Docker. Fillimisht po instaloj dependencies që janë këto paketat. Pastaj klonoj këtë repozitori dhe e klonoj në këtë direktori. E ruaj në këtë direktori. Git clon. Shkoj të kjo direktori që sapo të repozitori që sapo klonova dhe jap komandën make install. Të instalon Docker scripts. Tani do instaloj atë kontenerin red proxy, që është reverse proxy, që faktikisht ka brenda Nginx. Atëre, kjo komanda ds është shkurtim për Docker scripts. Edhe kjo funksionon sepse unë sapo instalova Docker scripts, po mund të kishte instaluar Docker scripts, do thoshte komanda e njëjtë. Urdhë? Po. Kjo make install thjesht, domethënë shkoj në këtë direktorin që klonova dhe make install instalon Docker script në për shembull USR local bin apo këta dy në ato sistemit. Në mënyrë që kur të jap komandën unë të shkoj thjesht ds mos të jap me pathin. Sepse po ta vësh në user local bin për shembull, ajo është në path dhe qendet komanda vet. Domethënë kjo është një komandë që faktikisht është një bash script, po që përdore si komandë. Edhe kjo pull faktikisht klonon një repozitori tjetër nga nga GitLab. Si që shikoni është thjesht një git klon që ka klonuar një repozitori në këtë vend. Dhe këto janë skriptet për instalimin e kontenerit rreth reverse proxy. Tani, me këtë komandën ds init inicializoj një direktori për kontenerin që do instaloj, për kontenerin rreth proxy. Dhe këto direktorit zakonisht instalohen të kjo slash var slash ds. Për që shikoj brënda është vetëm një file settings. Ka disa settings që mund të customizojnë atë kontener që do instalohen. Momentalisht nuk shikoj që ka nevojë për ndonjë ndryshim, vetëm kjo SSL cert email, duhet të vendos emailin tim, sepse kjo përdoret për të marrë një certifikat Let's Encrypt. Edhe kur merret një certifikat Let's Encrypt, kërkohet edhe një adresë email. Certifikat? SSL certificate, Let's Encrypt, Let's Encrypt. Domethënë, kjo është adresa ime, email. Dhe pasi e kam customizuar, pasi e kam modifikuar këtë settings, për të krijuar kontenerin, bëj ds make. Po, bën Docker build dhe pastaj krijon një container, e pak punës shkakon një imazh, imazhin bazë të Ubuntu. Pastaj është një Docker file aty që ndërton një imazh të ri me Docker build. Pastaj përdor Docker create për të krijuar një container. Pse jo pull direkt për shkak? Kurdo? Pse nuk mund të mos ta bëjmë pull direkt këtë imazhin? Po, një sekond.
Pasi krijojmë këtë kontener, e starton dhe ekzekuton disa skripte konfigurimi brenda kontenerit për ta për të bërë atë që ky kontener të ketë atë gjë që duam ne. Janë këto Docker scripts që kanë ndërtuar që e konfigurojnë kontenerin që aty brenda të jetë të jenë konfigurimet e përshtatshme. Tani ti mund t'i bësh edhe në dorë, po janë 4-5 komanda dhe komandat Docker janë të gjata, edhe ti duhet t'i mbash mend ose duhet t'i shnosh diku, duhet t'i bësh copy paste. Ndërkohë që unë jam vetëm bësë make edhe ajo i ekzekuton gjitha komandat e nevojshme për të ndërtuar atë... Te do të sytë e ke bërë... E kam bërë unë. Po, e kam bërë. Po, s'po e një asit tu, jo, për jo, composing po? Jo. Docker PS tani shohim që ref proxy është running edhe porta 80 edhe 443 janë bend forward te ky container. Këto ishin komandat që sapo bëm. Tani do instalojmë një kontener tjetër për databazën. Unë do përdor MariaDB për WordPress. Nuk e di, WordPress mund të përdor databaza tjera, por në këtë rast unë po përdor MariaDB. Ndjekim të njëjtat hapa, nëse do të shikoni hapat janë shumë të ngjashëm me kontenerin tjetër. Pra, DSpool MariaDB merr skriptet, i kanon skriptet nga GitLab-i. Skripte për të ndërtuar këtë kontejner. Dhe në që se shikojmë të kjo direktori, këto janë skripte që janë prënua. Tani, bëjmë një ds init, kjo MariaDB i referohet skripteve që do përdorim. Kurse kjo MariaDB i referohet direktorisë ku do krijohet. Dhe kur është kjo app përpara vendoset te direktoria var.ds. Unë aty vendos by default. Mund ta krijosh edhe në një direktori tjetër, po unë këtë përdor si direktori standard, si direktori default. Kështu që u krijoa kjo direktoria. Është krijuar vetëm thjesht një direktori. Kjo initi vetëm krijon një direktori dhe brenda kësaj direktorisë vendos këtë settings. Këtë settings e ka kopjuar nga direktoria e skripteve. Thjesht e kopjon ato. Tani para se të ndërtojmë atë kontenerin, duhet ta shikojmë njërë mos ka në një për të modifikuar. Në kras, gjitha gjërat janë ok, skeçat modifikosh, i bënë thjesht dësëmejt të ndërtojnë një kontener për MariaDB. Po, ta kishim bërë pull, në që ndryshim do kishtë? Direkt. Asë ndryshim, vetëm dhe thjesht unë e gjimë kollaj dësë... Gjithë sektor, po rindërtojnë nga zero gjithë kontenerin, kur të pull thjesht me kontenerin që e ka ndërtojnë të për arkitekturën të një sekundë, ti thua ti bësh pull kontenerit MariaDB. Ajo është kontener tjetër, unë ndërtojnë një kontener tjetër, po. E ku të gjithë, po, pse? Qfar ka kërë më shumë të ndryshë nga i që mund tjeti kapsin nga MariaDB? E kuptoj në rrasin e reverse proxy që diska konfigurime, po Maria... Po edhe MariaDB ka konfigurime që duat bëj unë. Për shumë, sa për të nërtojt kjo do të regojnë. Për shumë, unë i ruaj databazat të kjo direktori. Jep volume? Urdo, jep volume. Dakor, jep volume. Êshtë një ashtë, po unë e gjej do të make më kolaj. Jep të tuhet, po të në atëm diqka ekstra, apo si është... Ja, unë po të tregoj edhe kodin e kësaj MariaDB për shembull. Edhe ta shikojmë se çfarë bën. Edhe pastaj shikoj vetë, a bën ndonjë ekstra? Ops, GitLab. Çfarë braga që do? GitLab.com Docker scripts. Yeah, good.
Do të thënë, këto janë kodet për këtë. Është kjo settings që është ajo që pam që nuk ka ndonjë gjë të veçantë në rastin e MariaDB. Në ndonjë rast tjetër mund të ketë, po për ndonjë skript mund të ketë, por këtë nuk ka ndonjë gjë. Është Dockerfile. Çfarë bën? Fillon nga duke përdorur këtë Ubuntu Paz sipas, edhe instaloj MariaDB. Pastaj thjesht bëj një konfigurim të vogël aty në Docker Script që lejon që të aksesohet edhe nga interneti, nga rrjeti, sepse ku instalohet by default MariaDB mund të aksesohet vetëm nga localhost. Konfigurimi i default është që vetëm me localhost mund ta instalosh, mund ta aksesosh. Kështu që i bëj një konfigurim të vogël aty që të aksesohet edhe nga rrjeti. Do të thonë thjesht e komentoj këtë bind address. Është kjo bind address localhost. Thjesht i vendos një koment përpara që mos të jetë funksional ajo. Pastaj kemi këtë komand të direktoria, CMD kemi këto komandat. Kjo komanda create dhe config ekzekutohen kur unë jap dsmake, kur jap dsmake ekzekuton dsbuild që përdor atë dockerfile-in të dëtoj image, pasaj ekzekuton dscreate për të krijuar një container dhe dscreate është ky skripti këtu. Që kur e krijon container bën edhe mount bind ose volume binding disa gjëra, shumë konfigurimet edhe të dhënat që janë tek var leak bën mount jashtë containerit në host, që edhe kur të rindërtohet containerit të dhënat të mos humbasin, të ruhen. Edhe bën edhe logs, edhe nuk e di pse këto gjëra të tjera, domethënë sepse i ashtu, po në momentin që unë e kam ndërtuar këtë kontener, kanë studuar për shumë lapat çfarë duhet bërë për të instaluar MariaDB, çfarë bën kjo, çfarë bën ajo. Tash unë se mbaj mend se ka vite që ashtu, po skriptet janë aty, skriptet janë, edhe unë i përdor ato. Pastaj config, pasi startohet konteneri, ekzekutohen disa komanda për konfigurimin e kontenerit që ndërtohet, konfigurimin brenda. Kjo thjesht rregullon promptin, nuk bën asgjë. Kjo SSMTP edhe LogWatch janë për të dërguar njoftime, për shumë për... nuk e di, LogWatch shikon ndryshimet e logëve dhe në qëse shikon në gjë të dyshim, dërgoj një e-mail. Për këtë arsye i kam vendosur këto, dërgoj një e-mail të administratori, pasaj pjesa kryesore e konfigurim të është kjo, dës inject, mariadb.exe. Kjo e LogWatch i skriptin e tonë? Jo, LogWatch është skripti Ubuntu si Debianit që do të thënë shikon ato ecurimin e logeve ditë pas dite për shkakun, dhe nëse vëren në një log në një gjë të dyshim, atë gjë e nxjerr dhe ta dërgon, ja dërgon administratorit me email për ta shikuar, do të thënë. Thjesht për, do të thënë, nëse ti të bën dikush atak për shkakun. Sepse tani po kam pasur Postgres-in dhe pasta ditësh mund të kishin për hijos në super user. Dhe kështë e kryur rëtën e vetë dhe kështë e gjerë vetë një data bazë me një text dokument që në është kemi backupin të ndë Dumbes. Po, para se të bësh tek ajo pikë, ata bëjnë përpjekje për ta thyer serverin tonë, çuhu me, nuk e di. Edhe aty në logse mund të dalin gjëra të dyshim, pa nëse ka kërkesa të shumta për të loguar me pasuordet të ndryshme apo adion. Dhe në momentin që logohet shikon gjërat dyshimta, ti dërgon me email dhe ti je në dieni që të paktën dikush po të atakon dhe mund të marrësh masa. Bie fjala. Një nga ato. Ose ekspozova. Mai shifa. Jo, ose ekspozova online. Atë në çuditë sigurisht se ja po të ndjej që po të gjesh në. Atë po thosha që kjo DS inject e fut këtë skriptin brenda konteinerit dhe ekzekuton brenda konteinerit. Kjo është ideja, domethënë që ekzekuton një skript brenda konteinerit që ta konfigurojë këtë konteiner. Atë le ta shikojmë këtë skriptin MariaDB, çfarë konfigurimi bën. Këto që janë me inject janë te direktoria inject, skriptet që ekzekutohen brenda konteinerit. Inject kemi backup restore që janë këtë gjë për momentin e instalimit dhe të konfigurimit është kjo MariaDB. Edhe nëse shikojmë nuk është se bënon gjë të veçantë. Krijon tabelat e sistemit nëse nuk janë krijuar, ekzekuton këtë MySQL install db nëse kjo direktori nuk ekziston. Jo, nëse kjo direktori
Po, në qëse kjo direktori nuk ekziston, atëre ekziston MySQL install DB, edhe siguroj që permissions të janë ato që duhen, tek var lib MySQL, var log MySQL, var run MySQL, të ketë ato permissions e dorë. Sepse këto janë, këto bëjnë mount në host, edhe në momentin që për shembull reinstalohet konteneri nga e para, duke qenë se ato janë në host, nëse i transferon në një host tjetër, mund të ndryshoj permissions, për shembull bën me root permissions. Ti kopjon këtu dhe i jep një host tjetër, mund të jenë me root permissions. Në momentin që startohet konteneri, këto mund të mos jenë me ownership MySQL. Kështu që ky script sigurohet që të kenë këtë ownership MySQL. Ka gjë bën kjo DSMA kur bëjmë këto. Të gjitha këto gjërat i mund të kishë bërë me dorë, po nëse janë në script në përmendimin tim kur janë të skriptuara janë më të përdor shumë Docker Compose atë. Po. E kam parasysh edhe Docker Compose. Në moment dorë, thjesht i deklaron një në një YAML file atë. Rregull, kanë fare të bësh pranë së script. Dakor, por me Docker Compose ti nuk mund të ekzekutosh komanda brenda containerit. Mund të ekzekutosh. Atë mund të bësh edhe build nga Docker Compose. Gjithë. Jo, do më thënë, ti starton një container dhe pastaj ekzekuton një script. Mund të bëj build edhe të bëj run scriptin në Docker Compose për containerin. Është rast ekstrem që nuk para e përdor, po mund bëhet. Po, mirë, edhe ajo. Viset edhe një manja, do më thënë, me të një Docker YAML file, nësë të bëjë unë që thjesht në përpesh emri një servisi, pashka se është janë shumë servisi të brenda, në ekzekuton vetëm tek po servisi nga Docker Compose. Tashi. Edhe në Docker Compose mund të bëhet kjo gjë që po bëjmë shumë me WordPress me Nginx. Në Docker Compose kanë formalisht. Po, edhe në Docker Compose. Muam duket më thjesht kështu. Shumë po disaster recovery si do. Se unë këtu thjesht jam rënë Docker Compose. Punon. Kurse këtu do të jap manualisht pull red proxy init make disaster recovery. Ja, nuk është gjë. Kam vetëm backupin. Po disaster do të kesh backup apo është store? Do të bësh backup, do të bësh restore. Po komanda do të. Po me komanda dësë backup, dësë restore. Ja ta të regoj këtu. Po, e ka dhe ke. Kjo të funksionë për Maria, apo jo? Po. Jo për çdo gjë tjetër. Po. Kurse Compose është nuk i intereson çka ka brenda. Nuk kanë qenë shërbime ndryshme që nuk janë, si më thon, të DS scripts, më thjesht apo. Nuk kanë tetë doje backup-i në SQL të shëndrushëm nga backup-i Postgres, për shkakun nuk është nuk bëhet në këtë mënyrë. Kështu që kur bën po flas për lisis, po kam të bazë. Jo, dakor. Po ç'a do lloj gjëje? Nëse ti do të bësh backup, është ndryshëm nga backup-i i MySQL, pastaj i MariaDB. Po nëse ka për të çish shërbime, atë do të jemi ngrejt gjitha me Compose, një file, dy file. Po dakor, edhe me këtë ti nuk është të shkojnë gjithë, sepse scripting për bërë backupin e kam bërë unë që kam bërë këtë Docker script të MariaDB. Ti mjafton të shkojnë dësë backup edhe do të bëjt backupin. Mjafton të shkojnë dësë histori edhe do ekzekutoj scriptin që bërë histori. Ti prap nuk... Për MariaDB? Për MariaDB. Unë të për... Po ajo ti ka backupin e saj. Nginx ka backupin e saj. Bje fjalla, Nginx ka nevojë për backup. Dje fjalla. Po marrë shumë dhe kërë janë lejtë të balë, kërë janë të gjitha status, nuk kam, asë njëra s'ka data. Edhe du t'i bëjt run gjitha prapë. Po shiko, kur t'i shkruan dësë make, dësë init, e këta dion, gjitha këta në komanda, ti mund t'i futësh në një script që e rinë dëton. Po një script tjetër, të dëton. Po pra, dhe akord. Po, në qëse ty dojtë këta bësh atë punë automatike, këto janë komanda që mund t'i futësh në një script, edhe e skriptojnë punën. Unë kështu e bëj, në më thëmë me script i bëj, në gjitha. Po, kam një script backup që i bëj backup gjitha gjera që kam instaluar në server, edhe pastaj kam një script update që i bëj update gjitha gjera, kam edhe një script restore që i bëj update gjitha gjera që kam instaluar në server. Ja, në që për diskutojnë për që parë, që gjerë për shumë, ka i file konfigurimi me të gjitha shërbimet. Po. Dhe ai po pyet që kur ti humb gjitha këto, supozohet që ti ran gjitha kjo që ka në lloj skripti aty që edhe në thread duhet me recovery duhet me ndërtu një skript që të bën të thirrje. Po. Po. Nëse un do doja të instaloj këto katër container. Si mund të them që për këtë container duhet të tjetër. Nuk e bëj të tu mendesë. Ti si mund krijoj dependency në disk container? Po, nuk e nevojë të krijosh dependency sepse kam rrafshë, më duhet ky para
praktikës do. Po mfal, po ti kur të shiko, gjitha këto mund t'i ka me copy paste ti vendos në një script file. Atë kjo është përpara kësaj, kështu që kjo do ekzekutohet përpara kësaj. Për rast të thjeshtë është okay. Unë po flas për këto mira, që janë dependency complex, nuk janë me pe. Nuk ka aplikacione me mira shërbime. Mund të kenë deri në 10 shërbime jo me mira. Kam 50 këtu. Ke një kompani e vogël, 50. Ke 50 sajte. 50 shërbime. Po me skrip do ta bësh, nuk e çaj dorë. Po un po them që ti e bën me skriptin tuaj që un e bën me YAML file. Ti do shkruash një YAML file që është një mi rreshta, un po them shkruaj një skript që është të interesant. Sa do të më funksionon. Është një ide gjë. Ti e vëndan që nuk po, që ti është i ekzekuton njëra më tepër. Ti po thua që un e marr skriptin YAML file të gatshëm, se ma ka shkruar dikush tjetër. Po mirë, ja po ta shkruaj un këtu të skriptin tim edhe të gatshëm, më vjen çfarë kam unë. Sigurisht, është. Po. Gjithë ata që do të ta Pysh po pysën, se se mendoj që do dhe me dit që se ka në raste të veçanta, ku ti duhet të rekuperosh, ka mështyven, po edhe duhet i rranësh të gjithën. Mu mendoj gjerë ose doj që tjetë që në rastin në eksajtë, se mu vetë i se si është gjithës shërbime, po në rastin e eksajtë, se me atë single file duhet t'jesh pak deri ku, pse duhet t'jesh pak më vigjesh me rënën në ekran. Ah, mund ta bësh. Se mund të thësh, jo, mund ta bësh me file, jo, janë multiple files që ndan në pas shërbimeve që mund të kesh ka më pas pesë. Jo. Jo, ti je person, nëse po e vëre vetëm në rast të duhet për të marrë për shembull DS script, okay, do ta provoj. Po të DS script shumë shërbime nuk janë, nga ato që i bje që mund të zhvilloj një shërbim edhe ta integroj të sistemi të një një një. Po kjo është ajo pengesa që shohë. Nuk ta që si funksionon ato është keq. Jo, ajo është keq. Ideja që rëzon duke përdoj një shërbim X, ose një që kam kryu. Po dakord, ajo është për gjitha gjërat. Ajo është ka komuniteti me gjërë, ka me ashu, sepse komuniteti i ka ashu. Ajo nuk diskutat. Ose bazë nuk ishën e më njërë. Unë e gjithë më kolare. Unë defined, like për asysh, edhe ashtu mund t'ishte edhe një ide edhe me këtë sku më kollajtë. Pa, unë për vete e gjej më kollajtë për në Docker Scripts edhe i kam të për vete edhe di me gjitha edhe... Ose këtu janë fixat dhe që të duhet, nuk janë për shumë të tjerë, kontena tjerë, Dhe, në qofse më duhet një kontena tjetër, unë e ndërtoj dhe skriptet e Docker Scripts, ose dita ndërtoj, dhe më të po Redis ka një kontena, sepse më shtash më dikha. Po ti apo tjetër nuk është, po ti apo dikha tjetër nuk është. Jo, duhet një komunitet që e ndërton njëri dhe e përdorin të tjerët. Komuniteti në rast, me sa di unë jam vetëm unë, nuk ka njerëz të tjerë që e përdorin, me sa di unë. Nëse duhet vetëm WordPress-i, gjërat që duhen për WordPress janë. Nëse duhet një gjë tjetër, nuk janë. Ë? Kurdo? Po, të filloni të përdorni WordPress-in kështu mund të interesojnë edhe për një tjetër. Bie fjala. Atëre, instaluam reverse proxy edhe MariaDB. Tani do instalojmë një WordPress container. Prap vazhdon me këtë mënyrë. Duke sepull WordPress, marrim skriptet. Edhe skriptet janë shumë të ngjashme atë, diçka e ngjashme. Pastaj inicializojmë një direktori. Pra, kjo është emri i direktorisë. Dhe kur i vendosim këto at sign përpara, mund t'i vendosim edhe një full path, ta krijojmë në një vend që duam ne. Po zakonisht ne krijojmë në vendin default, edhe me këto at sign shkon tek direktoria default që është var.ds. Atëherë direktoria ku do të që duhet të lidhur me këtë kontener është këtu tek VARDS WordPress 1. Kemi gjithmonë këtë settings. Kam të ndryshojmë këtu admin email, po vendos adresën time. Nëse do ta hostoj në një database tjetër mund ta ndryshoj, po ndërkohë unë kam krijuar një container që quhet MariaDB, edhe kështu që te ky container dua ta hostoj, është okay, nuk është nevojë ta ndryshoj emrin e databazës ku do
cu Dorian Nato la tabela. Asta e dosă mail. O zgadăm, așa că pa, modificăm settings, dar asta e dosă mail. Nëse je si root aty në atë containerin ku është instaluar MariaDB, ti mund ta aksesosh shellin e MariaDB. Nëse shkruajmë për shembull MariaDB ose MySQL, të hapet shelli ku mund të japësh komandë. Domethënë nuk e Ja do ta shikojmë, po do ta shikojmë. Ndoshta po ngatrohemi, ndoshta unë s'po e kuptoj ta marr pjesën fundit. Shumë nervesh ki m file që specifikon lidhjet e bazës. Dakor, s'kemi arritur akoma, s'kemi. Sepse në këtë moment unë sapo ndërtova një container WordPress, por nuk ka asnjë WordPress site instaluar. WordPressi nuk është instaluar akoma. Është një container që mund të mbajë site WordPress. Domethënë, ky hapi numër 1, instaluam WordPress container, po nuk kemi WordPress site instaluar akoma. Tani do inicializojmë një WordPress site. Shkojmë te kjo direktoria e containerit. Është kjo komanda dssite që përdoret për të menaxhuar sajtet. Dhe për të inicializuar një site ri përdorim dssite init edhe domenin e sajtit. Dosë site, ka disa kjo, dosë site init, install, clone, del. Init, shumë, ok, duhet një domain. Init domain, site one. Kjo është një domain që unë e kam konfiguruar, test1.fs.el, edhe këte janë subdomenet ati. Kështë që këtë po përdorun që të funksionoj. Tamam, do nëse po përdoja një example.org, nuk do arrinim që ta hapim, ta shikojmë. Në momentin që unë bëj inicializimin e këtij sajti, shikoni që merr edhe një certifikat Let's Encrypt, po, për këtë sajt, në mënyrë automatike. Let's shikojmë. Tani në qoftë se unë bëj dësë këtu, shikoj që ka krijuar këtë direktorin për këtë sajtin. Kjo direktori është empty, akoma ka vetëm një settings. Kjo është settings për këtë sajt. Dhe këtu domeni është ai që i dham. Këtu mund ta specifikosh për shembull dbhost, dbport, dbname. Këtu mund të specifikosh databazën ku do lidhet ky site, ky WordPress site, db user edhe passwordin. Kjo ka krijuar tavlera default që janë ok, për mua nuk kam se ti ndryshoj, edhe passwordin ka krijuar në mënyrë automatike. Admin user i site WordPress që do instalohet. Akoma nuk është instaluar, është inicializuar, por nuk është instaluar akoma. Passwordi për mua është ok, mund të bëkoj pas sikur, po mund ta ndryshoj. Po dua admin email, e kam marr nga
emaili i containerit. Edhe është ok. Atë passwordin ka gjeneru Maria apo WordPress? Jo, jo, këtë passwordin e ka gjeneruar skripti që... Skripti, asë Maria WordPress nuk kanë gjeni. Po, nuk është instaluar akoma sajnë. Po, që s'kan si t'ken djeni. Për shumë, kjo dhe baza këtu nuk ekziston akoma. Unë i them që, do më thëmë, kjo konfigurim, i thot kjo e një database me këtë emër, po nuk është kjoar. Se në që disa do skripti vendohë, se do skripti e mori nga Maria. Jo, jo, jo. Skripti vetëm ka bërë inicializimin dhe ka kjoar këtë setup. Me këto të dëna që unë mund t'i ndryshoj po dua, pare se t'be instalimin, po që për mua janë okej. S'kam arsye për t'i ndryshoj. Mund t'i ndryshoj admin email po dua. Në qofë se bërë dikur tjetë që do të manageroj këtë WordPress site, nuk jam mund që për instaloj. Në këtë rast... Në dhe da shumë në basë besoj, në dhe da shumë në besoj për të bërë të lidhja. Në do shta dy vim në eksperiencë, por shumë në neve, unë për shumë si zhvillus në lërëve, në dhe bëjt migrate, për ne për të pysja për të zë. Për neve në nuk lidhën e do të në sajtin, në që zë si ke për migrate, që zë si di eksistencës e kësaj dhe databazës. Po. Dhe ideja është që kjo do të mësëm, do të bërë këtu pak se si pa i gjeneron për data bazë. Po, po. Tani, këtu është edhe një listë me plugins-e. Është një listë default, unë mund të heqë disa nga këto, mund të shtoj disa tjera, para se të bëjë instalimin e WordPress-it. Instalimin WordPress-site-it nuk është bërë akoma. Thjesht është bërë një inicializim ose konfigurim, jemi të faza e konfigurimit. Tani, Po të shikojmë edhe të direktoria Apache 2 Sites Enabled, do shikojmë që ka kryuar edhe një konfigurim për këtë domain, sepse në një container WordPress mund të instalojnë disa website me domenet të ndryshme. Ti mund të instalosh edhe një, po mund të instalosh edhe më shumë se një. Përshë edhe kjo direktoria Apache 2 Sites Enabled. Ti është një konfigurim bazë, dhe më tënë. Pasaj... Urdo? Apache është bënda kontenit WordPress. Reverse proxy është për para kontenit WordPress. Do më tënë, në qëse po të atërgoj edhe një atë... është reverse proxy, që është NGX. Pastaj janë disa kontenera WordPress, një ose më shumë kontenera WordPress. Dhe bënda një konteneri WordPress, ke Apache të instaluar dhe kjo Apache mund të shërbej disa virtual domain të ndryshme. Kjo është ideja. Edhe të reverse proxy gjithashtu është shtuar një konfigurim për këtë. Një konfigurim bazë që bën proxy. Po, do më thënë, kalon një këtë Nginx-in, që është i pari reverse proxy, pasaj shkon të ka Apache, dhe Apache pasaj e dërgon të një virtual host i traktuar. Tani, unë mund të bëj një ndryshim të kaj settings, për që mund title të quaj site 1, aty, dhe pas taj të bëj site install, edhe një, jemi tek site. Kemi vetëm settings, akoma, nuk është instalua, të tek settings, thjesht po ndryshoj të title të site-it, për bëj site 1, për të daluar nga site i 2 që do instalojmë. Ani të përdojnë për komandën install, për të instaluar site-in WordPress. Dears, site, install, edhe emri i domainit. Në këtë moment kjo shkarkon WordPress-in, e fute kjo direktoria, edhe kaqë. Pasaj nuk e di qa bën tjetër aty, ekzekuton komandën e instalimit të WordPress-it, kryojë databaza, betë liga me databazën, gjera që duhem për të bërë instalimin. Nuk e di ca një dy konfigurime tjera të voga.
Tani, në përsen që një vënda kësaj direktoris, në fillim kishin vetëm këtë setup, ku ishte? Kishin vetëm të settings. Tani ajo kanë instaluar gjitha skedarët e WordPress-it. Tash është instaluar WordPress-it. Dhe në qofse unë app në browser, normalisht duhet që të lidhem me këtë faqe. Edhe është titulli i sajtit, sajt 1, siç ja vëmë atje tek ajo, pastaj ku bëhet login i adminit këtu. Ta e shtë full screen se në dhe tis. Pas të set fundit, një slash dhe WP. Ok. WP, admin, apo vetëm admin? Admin. Këtu. Ok, shumë. Username or email address, ishte Dasha Rojan duket. Pastaj passwordin unë do ta kopjoj nga ajo, sepse ishte një password i gjeneruar automatikisht dhe unë nuk kam se si ta di. Settings. Admin pass. User ishte. Ah, po ke drejt, user ishte. Po ajo kërkoi admin email, i kanë dhënë email adresën, mbase do funksionoj. Nuk e di, mund funksionoj. Po. Po, username or email address. Kështu që mund funksionoj edhe në adresën email. Ok, hyri si admin edhe këtu, pasaj pjesa tjetër, unë smart është nga WordPress-i, nuk di ta konfiguraj. Po vetëm kaq. Tani, kjo ishte instalimi i sajtit të parë. Tani, në të njëjtin container WordPress, ne mund të instalojmë edhe një sajt të dytë. Edhe hapat më poshtë tregojnë si të instalojmë një sajt të dytë. Prapë do bëjmë init, sajt init, po me një domain tjetër. Dësë sajt i njët, dhe qoj sajt 2, test një pikë fëtësë pikallë. Kjo bënë konfigurime e reverse proxy të Nginx-it, bënë edhe konfigurime në Apache-s për këtë domen, edhe ndërkohë merë edhe një certifikat SSL nga Let's Encrypt. Edhe kryon edhe këtë direktorin sajt 2. Kryon këtë direktorin sajt 2 që ka settings, bënda vetëm settings. Tu të bëgjë është në regullë, po ndryshoj vetëm titullin e sajtit, po që e sajt 2. Pastaj, pas i një të bëjë sajt install. Kjo do shkarkoj prapë WordPress-in dhe të vendosën të direktori. Edhe të konfigurime tjera, instalonë ato pluginset që janë të settings e prodion të sa gjëra. Kjojnë edhe një account për adminin ose vendosë passwordin nuk e disë si për të amon. Po, sepse fajlet e një sajti janë të ndryshme nga fajlet e një sajti. Shumë që se ti shkarkon një plugins për një sajt, a i nuk është available të sajti tjetër. Duhet të shkarkosh prapë të sajti tjetër për të instaluar.
Po, është faqen e vetë. Ndoshta WordPress i suporton edhe këtë që disa domene ose disa sajte të ndryshme me të njëjtën direktori. Ndoshta e suporton, po nuk ka pse, se nuk ka kufizim hapësirë, nuk është problem hapësira në disk. Po. Ta domenë në WordPress just në këtë po marrë edhe njërë pasordin e administratorit këtu, që është i ndryshëm nga i parin, sepse është i gjeneruar automatikisht. Po shkoj këtu dhe po hapë një faqe tjetër. Bel sajti tjetër, këtu /vp-admin. Po përdor username-in admin, po vendos password-in. Edhe hyn edhe tek faqja tjetër. Tani, në një kohë, të dyja këto sajte janë instaluar në një container. Tek ky container WordPress 1 kemi këtë site 1 dhe site 2. Tani, koha e workshop-ut përfaqësuese ka ndaluar, por nëse doni mund të vazhdojmë të instalojmë një container tjetër WordPress 2 edhe të instalojmë një site tjetër në këtë container. Thjesht për të parë që funksionon, që mund të ketë disa kontejnera WordPress. Procedura është e njëjtë. Procedura është e njëjtë. Kjo është ide. Edhe mund të bëhet edhe mund edhe të planosh një site ekzistues. Do të thotë se un kam instaluar një site kam instaluar site one, mund t'i bëj klon, që t'ajtë një direktori tjetër, pse është e dobishme kjo, ose pse është e nevojshme. Nga eksperienca ime me Drupalin, ndodh që ku instaloj në një plugin ose në një gjë, ajo ma qërin ton site-in dhe unë nuk di se si ta të kejmë brapsht. Unë të shumë e vështi që ta kështë në gjinë e fillestare. Kështu që edhe ku punoja me Drupal, bëja një klon të site-it, e provoja aty, po që se funksionat aty, e instaloj atë site-i kryesor. Do të thonë, kjo gjë mund të jetë e dobishme për këtë gjë, që para se të instalosh një gjë, ose para se të ta provosh, para se të bësh një upgrade të sajtit kryesor, e klonon, e provon të kloni, që ose funksionon aty, vazhdon të aplikosh edhe të sajtit kryesor. Do të thonë, mund të përdoret kjo komanda ds clone, për të klonuar një sajt WordPress të instaluar me një domain tjetër test, pastaj punon të ky sajt edhe është tjetër. Edhe ajo më bëhet, po ajo ka pak më shumë nevojë për konfigurime, se duhet konfigurosh reverse proxy, edhe ajo më bëhet. Pastaj edhe një gjë tjetër që është këtu, para se të ndryshojmë, është kjo WordPress CLI. Dhe se ju e përdoni këtë apo se keni përdorur? Jo. Ëh? Se përdor njëri. Kurdo? CLI është command line interface. Po, bravo. Po, do të thënë se kam has. Po. Duhet të jetë home. Si mund të jetë edhe në çikevon, nuk e di, mund të jetë edhe e hershme, po ju hyrë se ka interesu unë që merrem që punoj me komanda, gjë pa që shikoj kur instaloj një aplikacion, a ka command line interface. Moodle ka, për shumë, Drupal i ka. Kur instaloj WordPress-in, unë gjë pa shikoj është a ka command line interface. Tani qash një command line interface. Me këtë WordPress cili a command line interface, mund të bësh çdo gjë që mund të bësh nga ndërfaqja, po mund të bësh me komanda. Mund të instalosh plugin, mund të aktivizosh, mund të shish, mund të bësh këtë gjë, çdo gjë që mund të bësh nga ndërfaqja web. Tani çfarë avantazhi ka kjo? Kjo ka avantazhin sepse ti mund të bësh script me komanda. Me nëse ke udhëzime, kliko aty, bëj këtë, është e vështirë ta dokumentosh, është e vështirë ta automatizosh. Kjo shërben, nëse ti ndërton një script, shërben edhe si dokumentim edhe si automatizim, që automatizon procesin. Dhe kur përshkruan hapat, për shembull, për mua është e vështirë që të përshkruash se çfarë duhet të bësh në një ndërfaqe që të arrish diçka. Për shembull, kliko këtu, bëj aty, bëj këtu. Kurse kur ke një dokument si punë e këtij që ti jep komandat, ti thjesht i bën copy paste komandave dhe kjo e dokumenton në procesin. Do të thotë që ke studia të produktit ose ke listë. Po.
Atëre, për të ekzekutuar këtë WordPress, jo, është instaluar, po ka edhe një komand dswp, sepse kjo duhet instaluar brenda kontenerit WordPress. Ne këtë komandën ds WordPress e ekzekutojmë jashtë kontenerit, në host. Në kontener apo në site? Po në site, sepse i jep edhe site-in ku do ekzekutohet kjo. Do edhe site-in, do në thënë docker site, ds, docker script, WordPress, do edhe një site dhe pastaj jep komandat e, që mund të bënë. Opsh, shumë le t'i provojmë të komandat. Kjo t'jep përdorimin, do më thënë duhet një site dhe pastaj komandat e CLI-s. Po themi site 1. Hammer. Atëre, kjo t'jep helpin e WordPress CLI-s, që qa mund përdorësh aty? Po, që nuk e di, edhe options, edhe options. Tani, po, ja në sot një gjithës, se di, ja në sot një gjithës. Atëre, option është një nga komandët e kësaj, le ta shohim që këtë options. Option. Po kjo ka nevojë për ca gjëra shtesë. Thjesht option nuk mjafton, do edhe ca opsione të tjera. Aty ti e pyetni se si përdoret option. Option list për shembull. Okej, janë disa opsione që kanë vlera të mëdha, se nuk e di çfarë mbajnë ato opsione. Nëse po provojmë këtë komandën tjetër. Option get site url për shembull. Site url jo dini se çfarë është, ke një setting atje që mund ta vendosësh, ke një po. Jo, aty tek ndërfaqja e administratorit të WordPress-it është një vend që thua site url. Option get site url. Kjo të tregon vlerën e këtij opsioni. Mund edhe ta vendosësh, domethënë mund ta ndryshosh. Ti bësh set edhe të vendosësh një tjetër. Për shembull, get home, nuk e di ka është home. E një ta gjithë, qënë ka? Okay. I pyte, për shumëll të reverse proxy, pa. Që është Nginx, nëse më duke nëshë settings në Nginx, gjelafi, up, max uploadi, ose këtë gjithë të aktivizoj, gzip compression, si më të bëjë. Atëre, këtu tek konteneri rev proxy, kemi të domains, që ka konfigurimet e faqeve të instaluara, po marim site-in e parë, që site 1. Këtu për shumë mund të vendosësh max upload, apo këta dhjum, të qka e tjilë, mund të modifikosh këtë konfigurimin. Do të bëri start containerin? Reload, reload. Për shumë mund të bëjmë këtë gjë kështu, për shumë ds, et rev proxy reload, që të ringarkoj konfigurimin. Kjo bën një reload, nginx reload, brenda containerit. Ose mund të bësh edhe restart të containerit, për shumë ds et rev proxy restart. Që restarton gjithë kontenerit, që restarton edhe Nginx-in për nga kontenerit. Tani pse e përdorum këtë et rev proxy? Sepse në këtë moment nuk ndodhen të direktoria e këti kontenerit, ndodhen në një direktori tjetër. Në qëse unë jam të direktoria e kontenerit rev proxy, mund të përdorë thjeshtë restart, Python, edhe ajo bën restart atë kontener ku jenë, direktorin ku jenë. Do më thënë këto janë ca, si ku është, si tip sintaksë ose teknikalitetet të docker script-it. Qo se jetë direktoria e vetë kontenit, mund të japësh komandën direkt. Qo se jetë në një direktori tjetë, du të thua është në qatë direktori e du të abik të komandë, qatë konteneri. Është edhe kjo, duhet së shell për të hyrë brënda kontenerit edhe mund të bësh në një konfigurim ose debug. Ose debug, pa. Shumbull, le të shkojmë të direktoria e WordPress-it, do të shell, një shell brënda kontenit WordPress.
Pastaj shkoj tek kjo drejtoria e sajtit, edhe mund të përdor të WP për shkak të që e përdorja si DS nga jashtë, DS WP. Në një elkenenze. Ose mund të bëjt dhe bakën se në gjithë tjede. Në duket se... është edhe një diskutim të e fundit fare, që mund të kryojmë container WordPress të ndryshëm, dhe në një container WordPress mund të instalojmë një site WordPress, ose më shumë se një, 2-3. Pra një container WordPress mund këtë një ose disa site WordPress. Tani, cila nga to është me mirë? Ose mund të kryosh nga një container me një site, një container me një site, një container me një site, kur ke disa site WordPress në të njëjtin container ose në të njëjtin host, në të njëjtin server, mund të ndodhë në një problem shumë, që nëse një site ka në një problem teknik edhe thyret, për shembull, ai mund të marrë akses edhe tek site të tjera, që janë në të njëjtin host ose në të njëjtin container. Është të kesh disa site në të njëjtin host. Por në qofë se janë në kontejnera të ndryshëm, atë kjo problem nuk ekziston, sepse prapë se prapë, edhe po thyeu një sajt, ai është brenda kontejnerit, nuk kalon dot tek sajti tjetër. Nga ana tjetër, kur instalon disa sajte brenda një kontejneri, kjo është më eficiente sesa kur ke një kontejner për një sajt. Është pak më eficiente. Kështu që tani se kushton më shumë kur bëjmë hacking nga sajtet sesa paguhet që kushton si ti. Po, ajo më herë pastaj. Edhe ajo është, po varet edhe nga rëndësia e sajteve, domethënë që ka interes për provokuar apo janë thjesht sajte që ashtu, po që se janë thjesht sajte që... A ti kishin në hako sajte në që... Eksperimentale.